Njerë më thua po, njerë më thua jo, jo. Asnjëherë se kam kuptuar, më do, as më do. Ti, njerë më thua po, njerë më thua jo, jo. Asnjëherë se kam kuptuar, më do, as më do. Jo, po, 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 jo, jo, jo. Se kisha mbyllur syt, më rambeu, kenga. Të rambeu, e, David Gjerau. Mirë, mirë. Të dashur miq, mirë mbrëma. Mirë se keni ardhur këtë mbrëmje të ditës së enjte në Fejkof, si gjithmonë, drejtuar me mjeshtëri, mençuri, shumë qytetari, po me shumë humor nga i madhi dhe i vetmi që kemi sot. E më le edhe. Jeffrey Zenelson. Faleminderit. E meriton. Sigurisht me ndihmën e. Faleminderit. I vetmi që s'është mjeshtër i madh. S'ka. Jo, më jo. Ja, erdhi generali. Ha? Do të bëj generali apo? Ka generali. Do të ajtë nga të ushtrisë. Vetëm nga i nati metë. Po mirë, se me që do dhe këtë kjo, këtë, që u zgjodhë kështë i general, është njësu nga kjo e Ukrajinës, dhe në ushtarak, ha? Për president, e? Ha? Ure, jemi në tete brisë. U këthyja ima. U këthyja, ure. Pa bushka. U këthyja se kështë parlament sot. U këthyja. U këthyja. E, si kaloj atje? Mirë fare. Të, foli, për... të morin telefon, tha, të dërgoj fotografi, kronika, jera. Sa për provë kishin çuar këta gjë. Sa për provë? Për provë. Për provë, më fal. Që do të ndodhte gjë këtyre? S'u ndodhi gjë. Tash i nisen këta ustallarë të mëdhenj. Po po deri ustallarë të tjerë, po ky u takua me Zelenskin. Po s'u si takua. Ka qeshur e dhirr, si qeshur i besoi. Sa ai ka qenë komedian i madh. Nga trening, nga trening. I ka thënë ky që të kam ndjekur pa, i besoi shmahnitu, besoi Zelenski kur ka parë. Kanë dhënë dy atje po. Ha? Se mua më thanë që kur kështë takuar Ramën, i këthënë, mirë se erdhe zotja Abazovic. E, shikoj. Ta në qëllë të hapur të akojnë? Po, po që duhet se, duhet e kjo era. Kjo është era e detit. Ua, ua, fotografi. Ju zbulovi vendin kuria ju. Po jo, pas ashtu apo, dijen së kuria ju. Po qa i thot të ashtë tjerë, Gjefri? Ky është Kovacevski? I ma që një së vëriut, e? Se ky nuk shkoj dot? Do, kisha dëshirë, tha dë minja, po, bati online. Ka shumë dhe bukura ishim, ta po. A ju mahnit kure pa, ove, ky është për luftë. Shqipëria 3 milion banor, këtë një udhej s'kaj të madhë. Të deshe e lider në fund të luftës e kishtë thënë. E kishtë thënë ai, pranoj ky. Po, atje këtë lej kishtë. Këtë lej, normale. Ke komendja. Po, i premtoj se ai nevoj për mështetje ka, dhe një, kushe di që do t'i këtë pranuar ky. Me zi po prejtë, sa të pushoj luftë, a tha se një nga Qytetet do ta bëj vetë. Ç'a thua? Seriozisht e ke? E u agron riri. Po mundi rimi mbaj mua ti këto. Te pruan mua. Ndihem i privilegjuar së bashku me Dritanin dhe Dmitrin si kryeministra të tre vendeve të NATO-s nga vendet e Ballkanit, që gjendemi këtu me ju, jam mjaft mirënjohës për mikpritjen bujare. Jam vërtet i lumtur që ratë dakord me propozimin ton për të bashkuar përpjekjet e për të ndërtuar një blok se cili prej vendeve ndërtesën e ti për familjet dhe fëmijet e Europinit. E di që bashkimi europiane shumë të tjerë janë tashmë pjesë e kësaj përpjekjeje. Por le ta bëjmë në mënyrën ballkanike, pa shumë burokraci. E të jemi të parët që e bëjmë këtë gjë. Do më thënë, do ta bëjmë brenda frymës së kësaj ballkani hapur. Po Vučići do quhet lakë. Do kontribuoj Vučići. Tullat ka ai. Tullat ka Vučići. Çimento e kur këta i kanë këta, ha? Po ne çka kemi shqiptarët? Po kemi lekët magonicet e pruan nga ato të Tumanit. Kemi fonde. Na, për nga lekët të atje, po shashe. Po shashe. Te pruan nga ato të rindërtimit, e mirë. Te pruan nga ato? Ato janë për... Rita shikon.
Grego maritan, gori mos u merr. Po janë të thella. Çka më fyen kur flet kështu Xhefri? Sepse ti mos e merr për naivitet këtë pyetjen time. Mirë, mirë. Sepse unë dua të them, ne kemi zbiriluse. Ne kemi brek në byth për vete, dhe vetë i bëjmë lagjen atje. Po mirë tash. Po si mirë. Ka nevojë apo? Po ka në nevojë kemi dhe ne. Nevojë ne kemi sa të duash se ne i mbushim. Po rregull, po është ka fjalën. Ce duhet këtë që premton kaj shumë, apurit? Ne mërë të kujtë premton kë? Se Ukraina nuk na e ka njojtur Kosovën, po e mersi me të mirë. Balkane Perëndimor ka 5 vende në kombet e bashkuara. Të gjitha ato janë rreshtuar krah Ukrainës, pavarësisht historisë ndryshme, pavarësisht kontekstit të ndryshëm, pavarësisht marrëdhënieve të ndryshme me Rusinë, sepse është krejt ndryshe se si e shohim botën përkundrejt Rusisë, në qoftë të se merrni për shembull edhe Shqipërinë dhe Serbinë, apo Malin e Zi dhe Bosnjën, por të gjitha janë në mbështetje. Por ka edhe një vend të gjashtë, që Ukraina ende nuk e ka njohur, Kosova, e cila, pavarësisht kësaj, po bën saktësisht të njëjtën gjë që po bëjnë të gjithë me sankcionet dhe me mbështetjen e plotë. Kështu që besoj fort se është gjëja e dukur për të bërë. Do ta bëjnë tani ata? Që i tha për Kosovën? Po si kur dalin të atë Kosovës, për po që punë këti që fletë për Kosovën? Se edhe Albini dhe Vjosa Osmani nuk e duan. Kësë duan? Ramën. Po jo, ata këshin them folti, po... Jo, jo. Do vem vetë. Po, u temë kundër, sepse këshin bërë shërë dhe për atë festivalin e Dua Lipës. Po? Po, festivalin këndës, si ka jo... Summer Day, ditët e verës. Summer Day? Edhe ja morën Prishtinës. E do betë në Tiranë. Se është kryqëtet i... S'ka kushte... I rinisë europiane, e? Nuk ka kushte Prishtina për evente ka të më dhagoni. Ja, se ne dhamë ku prova. Prishtina dhe ku, ku ne. Po, më shkruan të një bashkëbisedues. Po, nga këta të Facebook-ur. Po, në ato që ka... Në ato që të vinë në... 8.000, 9.000 mesajë, 11.000 merdhën të javë. Një ledzove të javë të më kryesori. Jo, kjo ishte, s'kishte lidhe me temën. Se ka që dalin dhe jashtë temës, e? Pa. Po që punë ka? Po ta shti, si ti themë, pse deli jashtë temës? Jo, jo, mirë më ti, e deturon të brinjë. Do ma shpegosh, do të, pse kjo Elisa Spiropali bëri tre veshje bërnda ditës, tani os jam i aftë, i thash, unë do pjesë shefin tim, që dimë shumë se është i lidhë me qeverin. Po. Dhe pjotja është, po kjo, Elisa Spiropali parad mode në Ukrajin, dronë tre kostume bërnda pakorësh. I pari, kostume i dytë, kostume i dhe... E, dhe përthan, si shpjegon ti Xhefri si Pipero i Fekov që je? Po, për qarë jenim të interesuar? Se u vesh tre erë? Tre veshje. Ukrajina, si... Shtet, si shtet, dhe Kijevi si kryeqytet, kanë disa mënyra veshjesh. Dhe si që vishesh në i lagje, nuk mund të vishesh në lagjen tjetër. Dhe përthan, në një lagje të bombarduar, rënda jo, vitet, vishet së si në ushtarake. E. Në një lagje tjetër që vishet... Që s'ka filluar lufta, vire, dhe në atje ku ben aktivitete, vishet... Wow. Dhe, the ti që vajti Rama me... A, shuq, do ndodhë të i cindet në bëjo. Dhe më thamë, po të idheshin këta në erë, së shkonin në ta. U këthujen këta shëndë shëmi. Po këta i për provë. Po për provë, po bërëm të. E mund si ata që i tha... që vajti shqiptari, nësa maroj lufta në Kosovë, edhe i vajti një Kosovar, që e bre vla, tha, po më duhet një kamion, tha, me që plash, këta me o këthy në banesën teme, tha. E, doli vlonjati, mirë vla, qo vlajty, sa duhet janë, gobi vlonjati, shifrën në qilë. Tha, po shumë, tha, bre vla, tha, shumë, a, që të them, tha, po do, tha, lufta në deta, ku do kaloj unë, tha, me, e, mirë, sa po të banë, tha, 2.000 euro, tha, vlonjati, që, tha, 2.000 euro, tha. E, mirë vajti e qoj, atje e shkarkuan plaçka të shtëpia, pa avlonjati o borin e madhe tje me pula, me zojqë, me ka... Glonë të gjithë ndeja. E, dhe, tha, a... Bënë, tha, ta marrë një pulta, po, tha, që, tha, një të këke, tha, po, shko, meri. E, dhe, pa, u futur fare në shpi Kosovari. Hymë vlonjati. Ka, pa, ka pula të ndeja, ka, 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 ka,
I mori ato i tha, sa bani tha, as gjo bre vla tha, thjesht tim të regove nëse ishte minuar banesa apo jo. E kupton apo jo? Sa i ra baches mes për mes. O qi, i ra baches më për mes. Po krisur vlo njatë. E kam fjale që edhe këta vajte që po të përcisim këta në mina, edhe vajte këta të tjerët, e? Vajte në ustalarët është. O mundi, vajte këta, mundi, vajte. Presidenti Francës Emmanuel Macron, kancelari Gjermanisë Olaf Scholz dhe kryeministri Italisë Mario Draghi kanë vizituar Kievin ku pritet të takohen me presidentin Volodymyr Zelensky. Ata kanë bërritur në Ukrainë pas disa orësh udhëtim gjatë natës me tren nga Polonia për t'i dërguar një tjetër mesazh mbështetjeje e Ukrainës pas kritikave të fundit të presidentit Zelensky se Bashkimi Evropian nuk ka reaguar ashpër ndaj agresionit rus. Javët e ardhshme, ne e dim, do të jenë shumë të vështira. Është një mesazh uniteti që po dërgojmë Ukrainasve, u shpreh presidenti francez. Do të thonë Macron, ky Scholz edhe Ndrangheta. Çan Ndrangheta thua? Ndrangheta italiane. Ndrangheta është ajo. Kupola e mafios. Aha, organizata mafioze Ndrangheta. Draghi. Draghi, a Draghi. Po, ky që shpëtoi Europën, euron, ha? E, edhe tani këta e kanë dështruar rrugën, flasin, po çfarë do vënë ata, çfarë do ndërtojnë këta në shtëpi besoj, ë? Lagje që do ndërtojnë këta? Ha, në lagje këtyre këta do bëjnë në rrugët, ë? Infrastrukturën. Infrastruktura. Po, sido që tjetë, se ata thanë që po lufton Turqia për të nxjerrë grurin nga Ukraina. Sa mund të vazhdojë kjo kriza, Jeffrey? Pa parashikuar. Sa thonë? Grur, qartë? Se do blejmë atje, thotë, grurët mund të blejmë në Tërbuf, Mondi. O Mondi, po kujt i dikto, morë, se po fletë bullallike. Tërbufi është kënet, o Mondi. O Mondi, qare? Pa sa thënë i rëmbraqë, a thotë, jo. Rionë. E këtë gjuar ti? Jo. Ku e kemë, ha? Ku shikoj faturën e një prej 4 të mdhejve që importojnë grurën këtë vënd e që e sjellë nga Serbia me 325 euro toni e në fund fare den me kosto 51 lek. Po e shikoni diferencën apo jo? Trektare tanë e sjellin nga Serbia me 51 lek ndërkohë që kanë grurë në Tërbuf e që mund të bejnë me 22 lek nga 32 lek për kilogram që i që shalqini par dje e pash vet me 24 lek për kilogram. 24 lek për kilogram, për që ndodhë mërë brënda një dite? Maskarejnë që i flasin njëri tjetër në telefona e që ju thonë, po pse këtyre, s'po e sem fjallën, do t'ju japim ne para? Që do t'a priashtoni nga partia këtë e rionin? Betë kërëministër. Ha? Te për përgatit për vete. Vete, që thua? Seriozisht e ke? Po, shkon reagimet si... O, agron, shkate. Po, jo, jo, se faktikisht ka të drejto, Jeffrey. O, Jeffrey, se ti unë e di që jeme frymën e qeverisë, po edhe kështu nuk bëto buri dhe o tani. Si zbëto? Po, zbëto, shkon si në vizit qmime tani. Pse të ta blej grurin e Serbia i, kur ka grurin në Tërbuf? Me 22 lek. 51. A, Jeffrey, tani, të vini natë. Në faqë që unë e rëzove. Jo, ti e di që po më i për mua të të mjetë. E ti si pa e muna përja. I thujen të tërë. Më the dhe di e që në janë me Hitlerin, the. Kesh e një ata që i koni, mos të vi kesh. Në, ti shë unë si Hitleri. U, haro a fare unë. Si kur do pjusim njerëzit në veqë që kështë të në profesori Saza Nguri që Hitleri shme origi shqiptare. Vajti kë. Po se di, o mundi, vajti soni. Qare ka vajtë? Sazan Guri ka deklaruar se Adolf Hitleri mund këtë pasur origjinë shqiptare. Nëse po, në cila zonë mund këtë qënë Adolf Hitleri dhe qëfar mbi emri mund këtë pasur? Unë Sazan e kam shok e kam nik, po Hitleri nuk e shqiptare. Pa ku s'besu se ka folu kotë Sazan? Ja ka folu kotë fare, e? Origjinë e pëndëshën, gjë ne, jo vëtëm për Sazan, e rëpë për një verë. Ju ka jeni më origjinë? Po dalim Helen. Helene? Po dalim Helene. Po dalim. E, ku the Helene jenë shqiptarë. Sazan Guri thot, Adolf Hitler është më origjinë shqiptare. Po, edhe Sazani i loj është. Edhe Sazani? Jo, i loj. Po nga cila zonë mund këtë qenë Hitleri e Shqipërisë? A, ne nga rriga është fshatë i Sazanit. Qa mbi emri mund këtë pas? Laj Gurit. Laj Gurit, e? E, më thënë, Adolf Guri. Adolf Guri, pra. Nga Adolf Hitleri shqiptarë? Po, pra. Edhe unë më abidhen.
Në Zogu mund t'jetë, po Hitler jo. Si mund t'a ketë mbi emrin Hitler në gjithë se të ishe shqiptarë, për shumë? Qa mbi emrin mund t'kishtë? Hitler, ku di unë? Qa mbi emrin të ketë? Vetëm t'jeshtë Hitler Gjermani. Hitler Gjermani dhe njërë, e? Po si, jo, po them një mbi emrin shqiptarë, më gjejti mua. A, nuk e di, nuk e di. Ju si e keni mbi emrin? Unë e kam Adile, e shqiptarë. Adile? Po. Hitler Adile. Jo Hitler, Çlirim Adile ka. A Çlirim, ha? Po. Po ky shqiptar mund jetë Allah, çfarë bën edhe si? Mund jetë shqiptar? Po. Nga cila zonë? Pa kombinati. Po thonë që ka qenë autokton. Ka qenë shqiptar i vërtet. Shqiptar i vërtet, ha? Po po. Po nga cila zonë mund të qenë për shembull? E, ki ka qenë nga zona jonë, ne nga Veriu. Nga Veriu. Ka qenë njëri shenjtë nga natyra. I shenjë thëmë juve? I shenjë, ga i ka linë një shenjë. A i bo një luftën, luftën. Thonë që kur ka qeni vogën, i shkon gjarëbri dhe karroca dhe kjo sa e prejtë gjarëbri bëtë. Ehtë, bravo, kuje, kuje, ti je një artista më ju. Respekte, përndi, kujtë jesë përnjema, në? Jo, nuk ka. Kush është kjo? Adolf Hitler. Thonë që është me origjinë shqiptare? Po jo, së është në Gjermania. Gjerman, thonë ju, pëse ta Sazanguri është në Shqipëria, po? Sazanguri s'diko është nga është për vete. Po të këtën Gjerman më ka që... Po Gjerman më Gjerman është... Por pëse jeni bukë shuju, jeni lakë me besë në gjonë... Me i ti dhja funit e shkollës sot dhe e festu... Pa... Bukëre? Super... I rritë zote, respekte... Qëta është të mbaj... Është e vërtet që jeni që fanë njëve? Nuk është e vërtet... Së është e vërtet, ha? Ja... Që du ta këtë thënë, apo ndoshta? Pa... Ti e kupton vetë që pa bëjnë këta... Ja venen edhe Enver Lutbashto, djali Enver Hoxh. Djali Enver Hoxh. Të janë budalli. Sazanguri i doli boja dhe do t'i dali me. Nuk ka zha ju, as për diskutime, as për gjëfarme. Sazani ka lehë, fitëra. Ka iku, ha? Ka iku, fare. Unë jam 75 vjeqë, asë kam një gjuas nëndër këtë gjë. Pa dere sa e Adolfi tre kokërën me... Tre meli një gru në së nënë. Hitleri është britanik. Britanik, ha? Po. Ka shku shkrimtar rëmun për ta. Edhe shkrimtar ato, si Gjevahir Spahiju, Ismail Kadareja. Po dhe si ka dalë ka Sazënguri, si që i ka shqiptar. Po jo, më shqiptar ka qënë Skëndërbërës, me i Qemali, me pasasit gjithë, e më vërhogja, e këta to, e këta sinëse. Lera, se gjithë po dalë me origjinë shqiptare, gjithë po dalë në to, origjinë shqiptare. Ku ka i të origjinë shqiptare më? Po që se do ishte më origjinë shqiptarë, që mbi emri do të shkonte? Adolf Bardhi. Adolf Bardhi? Adolf Bardhi, në të ashtë kërë. Jo. Po si për shumë, ja e mbi një emri. Adolf Rrypi, po? Bravo Mondi, që i gjyrë më në... Që kam bjemë Rrypi, si bravo Mondi? Jo, gjithmonë që ndërgoj Mondi. Sonja. Bravo, Sonja. O Mondi, futi publiciteti një lorë nga sa ti të rëmën, të rëmën nga ta fëmit, se nga fose mundet. Ti një në... Qa ishte kjo? O, Mondi. E, se arrova fare... Parlamenti, po Dash Sula. Kështë ja arronë, të vjene e India dhe arronë kryesore. Dash Sula, e qa bërje? Ha? Simpatike është. Jepe që komondi, jepe, shikoje. Erdi muaribi nga kollimi, me pak funis që kison rrugën treni. Ju ka si e pjeshka darda e rushveni. Shka kini që nuk bleni. Leket përse koseni. E gjithë varri do të vemi, i pari Muharremi. Dardha rush, si ka kërkush, veç ky babush, rush i rebës, i loq i zemës. Ishte Dash Sula, po që kështë atë shportën? Vete i shetë më në parlament. Që këtë shumë në? Se ka për kioska. Se di. Shikoha, Gjefri, a i me shportën, ka vajtur me gjitha ato që një familje shqiptare ka të nevoj. Ushimet e shportës. Ushimet e shportës. Edhe u atërgon atyre në parlament që shikoj që nuk mbjeton do të një familje shqiptare. 30.000 lek, 300.000 lek e shporta, po të urdo të marri një... Familje me rogë. Familje me një rogë. Minimale. Po, minimale. Maximale. Si do të zgjini ju si qeveri këtë problem? Pas ka lem pa mend, ha?
Si? Po jo, pa më ndashe. Vete tani ti më thua më dhe të hekuros një shtëpi atje shtëpi. Një lagje do ndërtoj në Irpin, në Ukrajinë dhe këte edhe ishë ndzehur Jorida. Jorida? E, tabaku. E, ku i shkone? Këtë që thua asaj. Ku i shkone ndzehur? Ja, shikoj. Lufta në Ukrajinë ka pasur efekte në ekonominë shqiptare, askush nuk e ka mohuar. Po përpara se të bëjmë liderat në Kiev e në çdo qytet tjetër të botës, unë besoj që lideri duhet bërë këtu. Pse në Ukrainë vajti si lider? E, pra. Si lider botëror? Lider? O ti, Jorida, pa i nuk vajti thjesht si kryeminist i Shqipërisë. Kryetari Këshillit të Sigurisë të Organizatës Kombeve të Bashkuara, ai më njohin edhe. Po çfarë thua me Jorida? Po Jorida. Pse ngatroni gjërat më vajs? Pse më vetëm doni të flisni më? Lere të shkoj tjetër ku e thënë detyra, se detyrë kësha. Normale. Çfarë thua mundi? Pas ka folur vet, i ka thënë. Aha. Hajde do. Qelia ime fundit është po me Kievin, çfarë patë zënë ta bak. Ku hyn te Kievi? Ku hyn te Kievi këtu në këtë biset. Faktin që juve si parti, si opozit, si kopësh pa drek, ku di unë si qëfar jeni, po kaloni një moment vështirë dhe jeni në një moment dopsie, ju, që ne nuk duhet a shfrytëzojmë. Bëni mirë që ta filoni duke e qepur gojën në raport me të tjerët dhe duke u çliruar nga hijet e vetvetes. Mondi, do vesh të marrësh një top në tribani, në triban, të hënën të dua në parlament. Do vesh do të mbyllësh gojën deputet më deputet opozitës. Po. Ora ky është çmendur kë? Do t'i flasësh ti këtë? Çfarë kemo me mend? Do të mua bodhot me parlamentin në chat atë që nuk thuhet. Mirë me atë. Duroj edhe nesër. Merrun me hallin probleme. Çallësh ka mo, çallësh ka. Po digjet lushnja. Po digjet lushnja. Spitali. Çka ka spitali lushës? Këtë dëgjuar ti? Jo. Çka ka? Është katastrofë çfarë po ndodh në Lushnjë. Unë flas për shërbimet e tjera duhet ikësh në firmash në Tiranë, sepse në Lushnjë nuk bën asnjë lloj operacioni. Operacionet flasim ato të thjeshta ta pandesit, apo ku diun siç ka thënë më parë në sinë të lik se të tjerat ikin të gjitha në firmë. Pra nëse në firmash në Tiranë, pra me shkuar sot tek urgjenca e spitalit Lushnjë, e ke si shërbim si aeroport tranzit që o do të nisim për Fias, o do të nisim për Tiranë në rastin në qovë se smundja është akoma pak me agravur, pra se situata është me kritike për qytetarin. A, aeroport, e kam berë aeroport. U them tranzit, ove. E bërë tranzit. Po tha vetëm për synet dike, spitali. Shi do plasë keq. A? Mbushet ajo. Pa në më kishin kërkuar orkestrë mua, ti dhe një orkestrë stabil, thamë. Për në lushnjë. Në lushnjë. Ta lësh atje, sa dalë në spitali dhe direk i bëjtë. Quna, quna, syne të lim. Boli. Ba, pa, bu, pa, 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 bu, pa. Pa, pa. Po situata në lushnjë që nga përsos. Nuk janë anijet kur vjen momenti që janë për të mbytu? Kështu që nga lushnja. Lushnjë. Në lushnjë, djemë nuk gjenë do të nuse. Rritët, ministri, gruri, shalqini, dhe gjitha nuk rritën nuset. Samiro, Gjefri që si nga Lushnjë, do ngelesh e panu se fare. Në pandaj kanë bërë spitalin atje të synet ligje. Ska qa shikon edhe ri, dërsa të shërojët. Kushe ta? Kushe ta mundi? Kush mo? Në të mirën e tyre po ikin, po praktisin vendin, ose në të keqen e mundshme, po ben, nuk po bëjnë më fëmi, po reduktojnë dhe bëjnë fëmi, që më para të bëjnë familje të kishin pak të minimalisht dy, një qift bëndë minimalisht dy fëmi. Sot nuk po arrinë do të qiftet, dhe po të shikoshe për fshate, i ke djenë të beqarë, se si e bëjnë nusëme, se halë i madhë për të vërtu lushje. Pra, ideja është po, që... Po, djenë të mund të bëjnë, Zotë se sot kemi edhe ekziston ende vlerësoria, shkesat, edhe mund të marrin nuse nga zona të tjera shkesat. Edhe të vinë aty kështu e popullojmë sërish Lushnjën. Nuk vjen një që të hapë agjensisë ekonomike shumë e lirë.
Shkesa ta si vajza? Ka vajdu raporti, sa tre femra me një mashkull në Shqipëri. U qua njerë, ku janë ato tretime, ta se mos po mi mashkull. Ajde, Lushnja. E, po mundi që është nga Lushnja, si dhe bëjmë? Po mirë, mama. Ha? Bëjmë... Bëjmë publicitet, të thasime. Publicitet. On të një kërë. Bravo, Mondi. Mondi, i kam dhe një liber para dy avësh. Më më thaj, marova apo jo? Qa, s'ke ka? E, jam në kapil dhe u fundit. Kapil dhe thot, faqe dytë i thua kapil dhe u fundit. Faqe dytë është? Faqe dytë është. Shtuam? Dy javë të faqe dytë, the. A, Mondi, a se do t'a lexojnë dhe të tjerë me zi presin dhe? Kush? Spret njeri fare. Si spret? Tirana është shpallur një nga qytetet që nuk e do librin. Ama këtu bibliotekat në çdo 100 metra të shtetit. Po me babi të po ta them, jo. Shikoje. Tirana pjesë e këto qyteteve europiane që nuk e duan librin. Ke parti të lexoj njëri libër. Edhe në plazh po të vesh gjithë i shkon me celular, libri vështirë. Në pranë unë në autobus të lekësh edhe nxjerrë nga xhepi. Çfarë libri? Çfarë? Çfarë libri? Nxjerr picetën, kal picetën, them se shikon në një gjendë celular dhe qan. A, nuk është të... Po qan, nxjerr libra. Sot se ka marrë vesh këtë tigri Tiranës, kur filloj të shpërndaj libra në për shkolla. Tani mbyllet dhe shkolla, o Gjefri? Jo, qoj, atje... Ku ti qoj librat? Atje, në për kampe verore. Pse u se shpërndajnë për autobuza? Në për autobuz. U, o mundi, pa jo lëvizja. Që kush lezon një libër, u thonë pa lek në autobuz. Ta aplikojmë dhe tani. Po, edhe mba në këshu. E mba librin edhe... Ta për patorinua... Po, jo, është këmë qërë fare. Më duke se ka dhe një den në Mirella Kumbaro. Kjo, e turizmi? Kur ishte Ministre e Kulturës, atere, e ka dhe në këtë ide. Që qarë që? Që të ledzojnë libër, me fjallë edhe... Zhvillor. E përqafoj këtë ide Tigri Tiranës, edhe bërë që kush kalon me libër në autobus, nuk paguan të... Ma, kjo, po të diskutojë për lumin tim? Vendiosëm. Edhe o tha, ne kërkojmë marrëdhënien me shoqërinë ta Mirella, e rëndësishme është këto... Dhjetë edhe kjo? Dhjetë. Jo, jo. Kërkojnë e babidja. Dhjetë kjo? Shikojë. Dhjetë e tha? Unë di që nga njerë është më e letë të pastrosh 10 mijëra kilometra katror, se sa të pastrosh këto 10 cm që ne kemi këtu brënda kokës tonë për të kuptuar që kjo puna e mbetjeve nuk është tjesh detyre dikujt, por është në fakt sensibilitet, ndjeshmërinë, ndërgjegjësinë. Sfida më e madhe është këto 10 cm. E kupton? Është projekti më i vështirë infrastrukturor. E vetë një gjë që nuk vidat, që nuk prishet, që nuk dëmtohet, që nuk ta merë asnjë fatkeqësi natyrore. E shikon? Dia, gjëja që kemi në kokë. Bravo, Remondi. Bravo. E shikon, si i mbanda ato 10 cm, Mondi të pa prekura. Mondi në endë ka, mo, se t'i kishtë 10. Si prek, Mondi? Si prek, si trazuar? Ja. 10 kemë s'ke trazuar? Ja, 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 nuk i prek, fare. Upu. Bilesë më tha mua, shikoj ta pa qëfatin e bashkimit, më tha mua. Si bashkimit? Më tha, Mondi. Bashko është ta këto jo, jo, për që ka të telefonatat... E, bashkim, u, bashkim në mje qërë. E, kështë sharë njëri. E, kështë sharë. E, ja, dëgjohë. Ka dhe njërës. Zoti bashkim nuk e pata nërmend të folë sëtë. Po pse do në folë? Por e do të folë vetëm në diqka. Për shfarë? Kje sa shumë i lijove ata njërës që folin kundar komunizmit. Më zëtë rëgjni. I flisë të mësi. Toni mendimin të uaj të një. Ja, ta, ja. Se cili ka të drejtë shprejt. Se cili ka të drejtë shprejt këtu, urdroni. Po, ka mendimin të shprejt, po të i lekon më të gjatë. Qartë, qartë. Si ka mësi. Atere kesh kritik për mua që i lesh kohë më të gjatë, po. Ata ka sabotuat sistem. Mirë, mirë, vazhde me do tjerët. Urdroni, mirë më gjesë. Më su mërzit do bashkim, mirë më gjithë bashkim. Urdroni, urdroni, flisni. Unë nuk kam marrë në jenë telefon. Po, urdroni. Kjo nuk do të thotë se unë ty nuk të dëgjoj. Po, urdroni, flisni. Të dëgjoj dhe gjithë qytetarë. Po. Bën shumë gabim. Po. Je bërë ta mamë si ata qarprinë. Pse ore? Pse o buri dhe o tja preva ati lapi? Kuj të bërë? Ati ndregjoni në keqar veshët me atë. E tani, i nate që keni për një tjeri mos i përsilni këtu, nuk është më ndurë. Të lutem, mos i bërë minuta të padobishme. Bërë. Urdroni, mirë më gjesë.
Urdroni, lutem. Jam bërë si gjarë për thaj i tjetëri. A tani, më thuaj dhe ti gjarë për përshepil dhe telefonin. Vërdoj me të tjere. Modi! Lutem regjis. Dalim gjërprinj edhe ne. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë mbrëmje të dashurisë që kështu është bukur. Në mos një qeshur, një buzqeshje. Është e ëmbël, e mbyll bukur ditën dhe nga unë e Gjefri, një natë të mirë dhe mirupafshim nesër në mbrëmje. Natën.